Horoskopi ditore Mart, 9 dhjetor 2025. Dashi. Jeta juaj në çift do të ketë përmirësime të mëdha gjatë kësaj dite. Do të arrini të flisni për çdo gjë me partnerin dhe do të bini dakord me të. Beqarët nuk duhet të ndërojnë më shumë se sa duhet pasi mund të zhgënjehen tej mase. Më mirë le të qëndrojnë me këmbë në tokë. Në planin financiar mundohuni të tregoheni të matur me shpenzimet që të siguroni edhe të ardhmen. Demi. Mundohuni të mos provokoni xhelozinë e partnerit tuaj gjatë kësaj dite, sepse atëherë kur të mos e prisni, situata mund t'ju dalë jashtë kontrollit. Beqarët do të kenë një ditë shumë të trazuar. Ata do të realizojnë disa takime dhe nuk do të dinë çfarë zgjedhjesh të bëjnë. Në planin financiar fati do të jetë gjatë gjithë kohës në anën tuaj. Nuk do e keni as pak të vështirë të kryeni shpenzimet e nevojshme. Binjakët. Falë ndikimit pozitiv të yjeve, sot do të zgjidhni edhe disa mosmarrëveshje të vogla që keni patur me partnerin dhe do i shihni gjërat me optimizëm. Beqarët do të realizojnë një takim egzaltues dhe vendimtar, i cili do t'u ndryshojë përgjithmonë të ardhmen. Në planin financiar, perspektivat janë goxha të mira. Mundohuni të përfitoni nga kjo situatë për të hequr para mënjan dhe për të shlyer borxhet. Gaforia. Yjet do e mbrojnë gjatë gjithë kohës jetën tuaj në çift gjatë kësaj dite. Çdo gjë do të ecë mirë mes jush dhe atij që keni në krah, madje do i shprehni akoma edhe më tepër ndjenjat. Beqarët do të kenë disa takime interesante dhe serioze. Dhe me shumë gjasa mund të ndryshojnë edhe status. Buxheti nuk do të ketë probleme nëse i menaxhoni me maturi paratë që keni ndërduar. Luani. Do të bashkëpunoni pafund me partnerin tuaj sot dhe së bashku do të përbëni një ekip të fortë. Askush nuk do t'u aprish dot harmoninë. Beqarët do të jenë të lirë të bëjnë atë që mendojnë të arsyeshme. Parashikohet që jeta shumë shpejt ju ndryshojë për mirë. Në planin financiar nuk duhet të ndërmerrni shumë rreziqe. Paratë që keni shfrytëzojeni për të bërë investime të domosdoshme. Virgjëresha. Ka rrezik që jeta juaj në çift të mos ecë ashtu si duhet sot. Her pas here keni pasur dhe debate të forta me partnerin dhe për fat të keq. Asnjëri nuk do të hap rrugë. Beqarët ka rrezik të fillojnë një lidhje që do t'ju sjellë më shumë mërzitje se sa kënaqësi. Financat do të jenë të mira, kështu që mund të kryeni pa frikë investimet që keni menduar. Po mundët ndihmojini edhe pak të afërmit tuaj. Peshorja. Ditë sensuale dhe mbushur me pozitivizëm do të jetë kjo e sotmja për të dashuruarit. Do të përjetoni vetëm emocione pozitive, pranë atij që dashuroni dhe nuk do të keni për çfarë të qaheni. Beqarët duhet të joshin pa dorashka sepse sot do t'ju ofrohen mundësi të mira. Në planin financiar do të mbizotrojë qëndrueshmëria. Nuk duhet ta teproni me shpenzimet, por as të kufizoni shumë veten. Akrepi. Me qetësi dhe maturi do të mund të zgjidhni më shpejt problemet që ju kishin dalë kohët e fundit në jetën tuaj në çift. Kjo duhet bërë sa më shpejt sepse sa më shumë të kaloj koha, aq më tepër ndërlikohet situata. Beqarët do të kenë një ditë të zakonshme dhe pa ndonjë takim të veçantë. Buxheti nuk do të jetë i keq, por as aq i mirë sa për të bërë investime të mëdha. Shigjetari. Do i kaloni shumë shpejt të gjitha vështirësitë që keni patur në jetën tuaj në çift sot dhe mbas mesdite do të ndiheni shumë herë më të qetë. Beqarët duhet të jenë shumë të kujdesshëm me hapat që do të hedhin, edhe sikur personat që do të njohin t'i pëlqejnë tej mase. Financat do të jenë të kënaqshme dhe do të arrini të kryeni të gjitha shpenzimet që kishit menduar. Bricjapi. Sot do t'ju ndryshoj shpesh humori ju të dashuruarve. Herë do të dashuroheni me pasion me partnerin dhe herë do të debatoni ashpër me të. Beqarët nuk duan të bëjnë ndryshime në jetën e tyre sentimentale, të paktën edhe për pak kohë. Në planin financiar bëjni me kujdes llogarit dhe do e shihni që do t'ju dalin parat edhe për të bërë shpenzime dhe për të hequr disa lek mënjan. Ujori. Sot do të zgjoheni me optimizëm ju të dashuruarit dhe do të mendoni të merrni disa vendime të rëndësishme në jetën tuaj sentimentale. Beqarët nuk do të jenë ende gati për të bërë ndryshime të statusit të tyre dhe do t'i refuzojnë një nga një të gjitha ftesat që do të kenë. Ditë pozitive do të jetë kjo e sotmja për financat. Nuk do të keni as pak vështirësi për të kryer shpenzimet e nevojshme.
peshqit. Ditë mbushur me bashkëpunim do të jetë kjo e sotmja për të dashuruarit. Do të ndiheni mjaft mirë në çdo moment dhe do të preferoni të qëndroni gjithmonë bashkë. Beqarët më mirë është të bëjnë kujdes me shpenzimet, sepse situata në një moment mund të ndërlikohet tejmase. Për financat, perspektivat janë të mira. Yjet do t'ju mbështesin në çdo moment dhe do t'ju drejtojnë në rrugën e duhur.